nuk duhen me qenë. Më thonë, nuk janë profeci vetë përmbushëse. Ka me pas problem nëse Kosova nuk ka me arrit me gjithë zgjidhje për pakicën serbe kryesisht. Dhe qa do me thonë zgjidhje? Zgjidhje nuk është vetëm themelimi i asociacionit. Zgjidhje është me gjithë model evropian të jetës në Kosovë, të sjelljes në Kosovë, edhe të shumicës, po edhe të pakicave. Duhet me insistu edhe me gjithë për shkak se rrugë tjetër nuk ka, rrugë tjera jonë vetëm me probleme për ne. Te kisha ortodokse serbe, po besoj që në marveshje është gogja ma precize, se sa që është lënë çështja e vetë menaxhimit edhe e asociacionit, për shkak se thuhet formalizimi i statusit të kishës ortodokse serbe. E formalizimi do të thotë me shëndrun formale diçka që ekziston në letër. E në letër, Kosova e ka të zgjidhur çështjen e kishës ortodokse serbe, kemi tema cilat duhen me u kry, e kemi një vendim gjykatës kushtetuese që është ende pending për me u marrë vendim në Agjencionin Kadastral Kosovës për tokën e që i është dhonë dikur kishës ortodokse në Deçan, manastirit të Deçanit, sa do e kontestueshme që tjetë historia, sa i toke ne kemi një vendim të... Gjikotës kushtetuese, s'kem kushtuim anal. Unë e di kontestin historik, s'ka nevoj kërkush me ma tregu, po si rrethan aktuale politike dhe ligjore, ekziston një vendim i cili është i papenushëm. Në dhënë e dim. Kështu që prap me e përmbyll, po nuk do të thotë që nuk do të thotë që çka kemi bo është krejt tash parëzicë, është krejt e sigurt, edhe Kosova s'ka nevojë me çka kryt kurmo. Edhe vendet, i thash vendet më të mëdha në botë, qeverit, edhe institucionet e shtetit, po edhe shoqënia vibrante civile, gjatë gjithë kohës e qanë kokën, se çka mundet me ndodhë me vendin, dhe nuk mundemi me arrit në situatën në cilën atyre vetëm flejmë rahat. Nëse po vazhdojmë, ose u tha dhe ma herët, që zgjedhjet në veri mund të prodhojnë situatë të bojkotit ose të mungesës legitimitetit, nikosisht shtyrja e tyne mund të aprodhën një situatë ku kontestohet më pas edhe procedura dhe e drejta e presidentës, e ka gjallë që para se me marrë vendim për mishty, i presidentës i kontestohet edhe vetë mandati, nëse gjykata kushtetuese vendosë ndërkohë për rastin Berisha dhe Kinolli. Pyetja është, a duket që ka klimë për rokada të reja, koalicione të reja, zgjedhje të reja, qysh përshë? Dëgjo, situata në Kosovë gjithë mundin tjetë të paparashikushme. Që kjo është bukuria kësoj punë, veç monoton nuk është kur? Nuk është monoton, kush kishë prit që sot Vjosa Osmani do t'ishte presidente, po jo nga rrathë të LDK-së, për shambull. Para 2-3 viteve, para 3 sa viteve, ka qenë kandidate për kryeministë. 2019. Pra, para 4 vite. Kështu që gjithçka mund të ndodhë. Me gjitha të, duhet parë argumentet. Nëse shtrojë, këthejmi të pyetja sa i përket zgjedhjeve,